për granitin. Çfarë tha graniti para ndeshjes? A ishte i emocionuar pa kësa ndeshje? Nuk ishte shumë emocionuar, po unë mesazh jam qysh e thash më parë, tash kena më lut për ty, personalisht në radhë parë, sepse graniti gjithmonë e ka të rëgur shpirtin luftarak dhe patriotizmin, pa morë parasysh se ku ka lujt dhe pa morë parasysh se çfarë dënimi mundet me jartë, a i gjithmonë e ka bot vetën. Graniti së është provokator, së është e vërtet, po unë me pakon futbolist isha bon si Granit Xhaka,